po ata. Dhe sot situata është edhe më tragikomike për votuesit e tyre. Sepse sot, rikthimi bëhet me një përpjekje për të paraqitur një dhëndër lulin dhe për t'i ftuar shqiptarët një krushi të re që në momentin që ta han tekun t'ju dali Iliri me Monikën e t'i thot dale njerë se vërtet ju krushin e keni bërë me këtë po mbleset jemi ne ku është pjesa jonë e keni parasysh se është pjesa jonë se vazhdon me pjesën puna përse. Dhe ju e dini sa e ka pjesën Monika e keni parë këtu në fjerë e keni parë mirë në fjerë dhe për më tepër nëse dhe i dje si do qoftë kishte një lloj hallaj dhe si do qoftë pavarësisht të tërave ishte e mundur të bashkëpunoje me Ilir Metën dhe me ndërmarrjen e tij sot nuk ka më asnjë mundësi. S'ka asnjë mundësi. Sot është një ndërmarrje e degraduar me një ortakri të dalboje komplet mes njërit që duhet bëj presidentin dhe në fakt bën seksejin e asaj ndërmarrje dhe një tjetre që duhet jetë zonja e parë e vendit dhe në fakt bën menaxherin e ndërmarrjes.